do të ndërmarë operacione në këtë mënyrë të ndërtojnë narrativin që shteti Kosovës, qeveria Kosovës, bashkë me ushtrinë e Kosovës po tenton të zbrazë atë pjesë nga popullata serbe, pra të skenojnë një gjenocid. Siç jemi tani me të gjithë të informuar, me datën 24 shtator kishte një agresion të një grupi të armatosur, të mbështetur nga strukturat shtetërore serbe, që përmes akteve terroriste tentoi që të kap terrenin në veri të vendit tonë me qëllim sigurisht të ndarjes edhe të menaxhimit vet të atij terreni. Pra ishte një grup i armatosur, i uniformuar, që me 24 shtetor realizoi invazion në territorin tonë. Themi invazion për shkak që kanë ardhur nga territori një vendi tjetër, ku janë përgatitur, janë furnizuar me armë, si dhe janë trajnuar për të zhvilluar këtë operacion. Ne, bazuar në evidencat, bazuar në faktet e deritanishme, me të vërtet kemi ardhur në konkluzion të qartë që ky grup kishte synim aneksim të pjesëshëm të territorit në veri të vendit, gjithashtu ishte mbështetur nga strukturat shtetërore të sigurisë në Republikën e Serbisë, kjo për arsye të fakteve që dëshmojnë këtë, dhe këto fakte lidhen me sistemet e armatimit që ky grup përdori gjatë sulmit në veri të vendit, dhe të cilat sisteme janë plotësisht sisteme që prodhohen në fabrikat shtetërore të Republikës së Serbisë. I përdor ushtria serbe ato, ministër, ka informacione, janë pjesë e sistemit mbrojtës ushtarak të cilën e përdor Ministria e Mbrojtjes së Serbisë? Po, ato armatime? Sistemet e armatimit si antitankët, gjithashtu edhe 40 mm-shët, edhe tjera sisteme që janë gjetur gjatë të operacioni, janë sisteme që përdor, që janë pjesë e inventarit të ushtrisë së Republikës së Serbisë, por janë sistem armatimi në inventarin e ushtrisë Republikës Serbisë. Këto sisteme normalisht nuk shiten në treg, janë sisteme që përdoren nga forcat ushtarake. Kjo bën edhe më të theksuar aspektin që me të vërtet kanë qenë, ky grup ka qenë mbështetur nga këto struktura. Këto armë nuk ipen pa leje të Ministrisë së Mbrojtjes, nuk shiten pa leje të Ministrisë së Mbrojtjes, dhe është e pamundur për qytetarët në rrethana normale të blejnë këto armë në ato fabrika. Po në qofë se ka ndodhur që këto janë blerë ilegalisht, kjo e bën edhe më të rrezikshëm sistemin në vetë Serbi, për shkak që nënkupton që Serbia, për shkak të mos kontrollit të fabrikave dhe të shitjeve, mund të prodhoj terrorist të tillë siç ishte Radojçić edhe grupi i tij. Mirë po, në prap vlersoj që ky grup ka qenë me të vërtet i mbështetur nga strukturat, për shkak që kemi edhe evidenca tjera. Si... Ka prova, ministër, të mjaftueshme, pra që e dëshmojnë ndërlidhjen e ti me ushtrin e këti grupi, pra të Milan Radojçićit, me ministrin e mbrojtjes e Serbi, me komandantin, shefin e shtatë madhërisë në Serbi? Po kemi flet dërzim, për shambull, të një prej pajisjeve, një Grandata Helsi, që është fletë dërzim i cili është bërë nga fabrika shtetërore e ushtrisë serbe në Sloboda, në Novi Sad, dhe i cili është dhënë në dispozicion e grupit për të kryer sulmin. Po gjithashtu në hartat që janë gjetur, dallohen qartë shenja taktike ushtarake, cilat shenja përdoren prej profesionistëve ushtarak. Pra nuk janë shenja thjesht që një qytetar i revoltuar i zakonshëm përdor, janë shenja që përdoren, vendosen e harta nga profesionistët të ushtarak. Ministër, jo keni karierë gjatë ushtarake, ku do t'ju pyes, ai grup taktikisht ka pas aftësi ushtarake? Po, pa tjetër që kam pas aftësi ushtarake, çka është për të theksuar është në aspektin strategjik, ky grup ka bërë disa kalkulime të gabuara, një prej tyre ka qenë që do të morin me lehtësi pjesën e territorit atje. Gjithashtu sigurisht që ka qenë një prej një farë forme supozimeve të tyre që policia nuk do të jetë aftë të përballet me atë grup. Tjetër vlerësojmë që ka qenë që forca e sigurisë Kosovës do të ndërmarë operacione në këtë mënyrë të ndërtojnë narrativin që shteti Kosovës, qeveria Kosovës bashkë me ushtrinë e Kosovës po tenton të zbrazë atë pjesë nga popullata serbe, pra të skenojë një gjenocid, si dhe ka qenë gjithashtu një kalkulim i gabuar i tyre që policia Kosovës
gjatë veprimeve, mund të bëj edhe ndonjë dëm kolateral, më saktësisht të vrasë ndonjë civil. I kanë planifikuar këto? Që të gjitha i kanë pasë në plan? Po besoj që kanë qenë pjesë e supozimeve të tyre, të cilat fatkesish për na, ta e fatmirësish për ne nuk ju kanë dolur të sakta. Dhe kjo ka ardhur si rrjedhoi e shumë faktorëve, spori për shkak të profesionalizmit që policia Kosovës ka treguar në vend gjarje, e dyta për shkak të maturisë që ka treguar qeveria Kosovës duke mos morë hapa të nxituar për të dërguar për shembull forca të tjera shtesë duke përfshirë ndoshta edhe forcën e sigurisë Kosovës në veri të vendit, koordinimit që e kemi bërë të vazhdueshëm me KFOR-in, NATO-n edhe ULEX-in, gjitha këto element në farë forme kanë penguar zbatimin e planit të tyre. Mirë po, prap, unë jam i bindur që përveç kalkulimit gabuar, tjetër motiv ka qenë, po me dhe tjetër arsye e dështimit ka qenë edhe mungesa motivit të qartë. Si shpjegohet çështja e motivit, ministre, sepse kemi pa pra njerëz të cilët lën një shok të tyre të plagosur, largohen, pra çka është motivi për një ushtarak? Po, motivi gjithmonë është edhe dashuria, gjithmonë është arsyeja, idealet për çka njeriu e ka pushkën për të luftuar për vendin e tij. Në këtë rast, këtij grupi i kanë prirë oligark, njerëz të korruptuar, siç është tradicion, kriminal të dëshmuar, tani më edhe të dëshmuar duke pas parasysh edhe faktet që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe i kanë cilësuar si të tillë. Pra, në një luftë për çlirim, pavarësisht rrethonave, qytetarët e vendit shkojnë pas njerëzve që kanë ideale, që janë njerëz të zakonshëm dhe që luftojnë për lirinë e vendit. Në këtë rast kemi një kauz krejt tjetër. Kemi kauz kriminale, të ndërthurur me element të shërbimeve të inteligjencës së Serbisë dhe sigurisht edhe të Rusisë përmes linjave të tyre, që ky grup me të vërtetë nuk ka pas kauz, dhe nuk ka pse të ketë kauz. Qeveria jonë e konsideron atë pjesë territor të vendit tonë si gjithmonë, dhe ne konsiderojmë që ata qytetarë janë qytetarë të vendit tonë, dhe ne nuk kemi trajtuar si në rastin që shë ka trajtuar Serbia më herët popullin shqiptar në Kosovë, ne kemi bërë me vite të tëra përpjekje të vazhdueshme për integrimin e asaj pjese, për integrimin e popullatës, duke i ofruar edhe mundësi që komunitetet pakisë në shumë vende nuk i kanë.